Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në video nos, si jeni këtu prapë me Dardin sot me lojën më të çarçë ka bova. Ki shumë për juve keni komentuar aty Dardi, çu shoko emnin, loja, çu shoko emnin, loja e ka emnin Firework Mania. Për këtë ata që doin me lojën, keni komentuar loja shumë e lehtë, domethënë ka shumë pak megabajt dhe shpresoj që keni më marr këtë dhe keni më kënaqur. Çka? Sot e kem një raket shumë speciale që kemi më lshu edhe prak gjatë videos, që kam ju pëlqyer krejt vetë besoj. Po çka doim me bosë sot? Sot do me bëjë eksperimente shumë interesante. Një prej eksperimenteve të para është se kemi anis me shti, domethën dinamita mrena te kjo kisha këtë. Nuk po prek asnjë lloj religjioni as kur gjë hiç, po thjesht kjo ka qelluar për këtë arsye dhe na çka do me bëjë? Do me shku këtu. Kjo është raketa speciale që kemi mëshu edhe në fund, çore, special. Cap. Kur keni me pasi raket, keni më qartë krejt. Amo, kjo ka zëjë çka kemi bëjë? Kemi mbur këtu janë gazit, çore. Këto janë plinit aty shme tonë. Qëre, dojmë mënu me kao, kejt, mja kajt belen, qërne. I qesim sot mujm, mas part i qesim nelt. I qesim nelt. Ta një dyten shkojmë e ndroj me këto. Pak barda, pak të kushe. Qëre. E mushim, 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 e mushim. Mas arën me këshu këtë video deri në fund. Dhe mas arën me abone like aty, subscribe. Sepse loja ka shumë e mirë dhe shpesoj që kam ju pëlqyer kjo video. Së pëdi a është mjaftueshëm a nuk është, ama na dojmë po eksplodimin ma të qartë dhe dojmë e kohë. Do më thonë komplet këtë venin këtu. Hajde dhe pak, dhe pak, dhe pak, dhe pak, dhe pak, dhe pak. Së pëdi mësë është mjaftueshëm, që shpjo do këtë na të këshu mirë. Shë, veç qëni, veç këshëni, sa shumë kem qitë, veç këshëni. Shë. Logarit e që kemi me bot tash, tash kemi i këtu. Kemi morë dinamita, tash kemi fillu me rundin dy dinamita, që kështë? Ajni të po, na të shojmë dinamita këtu sot bëni, për arsye që kur 21, qarë s'kam për ekspedu të tonë. Na të shojmë të në do, të mushim mirë. Qërë, ajte për shamë qëtë, qërë? Dojmë mënu me ka këtë venin. Inshallah nuk në nalit loja. Qërë, okej, e moshëm se e moshme. Tash t'i kemi dhe dinamita në aerë, qërë. Kuku shpesoj që s'ka me na opris loja. Po tu t'na shumë që ka me na opris loja. Presoj që s'ka me lopri, shajte kënjë të mushin pak, qërë. Shpesoj që s'ka me lopri. Shumë interesant, ljoj, dojmë krejt me mush të qërën. Amo, po shpesoj që... është një aftushëm që kjo. Po mdoke që është një aftushëm. Qërë. Besoj që... që kjo ka me kone mjaftushme. Tashti na duhet me qitë edhe në përtit voge që tu të hymja. Edhe me bolidhjen. A jeni gati? 1, 2, 3, bëne like i video nëse jo ka e pëlqen me bëllë në eksperiment tjetër. Bëne like se kemi me vazhdu. Halo, me këtë lojnë qofë se ju e pëlqeni. Edhe në qofë që e bënis, në qofë se e bënis subscribe. Na përvezim qëtu, hajde. Edhe larguemi qëtu së shumë rëzik. Tash keni me po edhe veç. Ajo është e para. Tash është një që ndodhë me dyten. Në fund keme bo një eksperiment. Vazhdojmë që tashti, vazhdojmë. Qone. 1, 2, 3. Që dhe njerë. 3, 2, 1. A pot? A pot që kemi bo?
Besë kjore. Krejt qytetin. Krejt qyre. Krejt me drasa. Me bazen. Me lisa. Me kumla. Me dardha. Krejt e kemi prish. Vesë qyre që a kemi bodje ma. Ja kemi kajt belera. Na mujmë edhe një sen tjetër. E këshim rëziku. Amo jo mo që të që. Po shkojmë një për shembull pumpën e benzinit. Është edhe një pumpë e benzinit këtu. Për ata që se kam po. E këtu mujmë me pak dinamita me që krejt në erë. Qyre. Veç kjone. Tani masa nena pëshini qëto. Që aty mërëna mujmë me himil shu do raketa që është terë. Amo përbojmë njëherë krejt. Përbojmë njëherë total terë. Që. Për njësim që shtu se nashtë asna duhem shumë qëtu. Që. Hajde. Edhe qërë. Ikim. A po qëtoj, që kjo ke perfekte. Për që ta thash ta bëj krejt terra mo, unë e prisha pumpën këtu e bona dhe Madrid. Për më do këtë me flokë, për shpesojmë që kam bonoj së është edhe timi. Kam bonoj edhe flokë, edhe kam u bo ma terë. Se fundi ka me konë ekstrem. Hajde qëtë fjetë një, nuk mubim shumë ku. E kapim që dirë, hajde dirë. Mënë cështë me dalë jashtë. Oso reqet, qërë që ke, sistemi për këtu mrena. Sistemi për këtu mrena ke, me morë... Për shemu, qëto, me qitë qëtu në mes, dojë me nejtë na qëtu, op, jo. Edhe dojë me nejtë qëtu, edhe dojë mi po raketat bashkë për këtu mrena. Hajde. Sa paka ka vënë. Si përdhë. Si përdhë. A ki mo përdhë? A ka mo? Opa! Janë isi me përdhë ma shumë shesh. E kryu. Qenë këto përdhët 15 cende. A s'ki përdhë pak ma të forta. Hajde shkjo. Hajde 2, 3, 4, 5, 6. Hajde 6 përdhë. I lezim. Për momentin, matë mirë. Së pas kanë mënoj shtu, ne bënë në krejt dri, qërë. Tashti, na duhet me bo një sene shumë interesant. Duhet mi zgjedh raketat matë bukra që i kemi këtu, edhe me bo një fareni, mu ljargu edhe në fund, me shku raketa kryesore. Raketa kryesore është kjo, specialja, po neve nuk na duhet ajo. Kjo ka dhe një raket shumë të bukur, që për shembullin qëtu, qërëne. Në ashtë apë juve se keni po, a mo që ku të larguen pak, që sa bukur bën kja. Qërë. Qëtu jenë shumë lojt bukrat të raketave. Tani në komenteve më ka dhe cila ju ka pëlqy mas shumë ti prej krejt që ty një lojt. Që për shembullin kjo mdu, këtë është gost. Gosti bjen lugat, vampir, që nuk ekzistojnë ata, mësë të të një. Qërë. Sens boni, nuk e qiti gostin. Tu menu që peqet gostin, po nuk e qiti në fakt. Mësë është na një tjetër, mësë mu ka përzi mu. Ka mundësi që mu ka përzi, po ka mundësi edhe që nuk mu ka përzi heq. Hajde dhe qëto ta përgojnë qëka është kërë. Ma herë që kjo ma ka qiti lugatin. E bukur, aja ka ishin ishtu, kur ko me lëshu kryesoren, këto jënë zerra, po që shka bojmë nga këta lëllë. I morim, me shpak, raketin, matë, kjo dy minestinit të është shumë e bukur. Qëto jënë të mira, po nuk krahasohen me qëto. Qërë në ta shka bojmë, e bojmë qështu, një, dë, që shka dojmë e bo, dojmë i bo sa ma ofër një nga tjetërës, që, ja. Eksperiment shumë të bukur dojmë e bo.
Qëni sa kemi bo. I kem qitë që tu, do, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nuk e di sa jenë, 5, 8, i kem qitë që të 2, i kem qitë që tu, i kem qitë që të 3, i kem qitë kejtë lojt, gati kejtë lojt, raketave ma të vukra, i kem qitë këtu, e kem vazhdu me këtu, i kem shku të këtu, plus, valni, a dini që ka më ardhë në fund, a dini që ka më ardhë në fund, në fund, një që tu, një që tu, baba e raketave, spëdia me lonë edhe një që tu, po këtu vanojnë mëdhejës tani. Këtu kemi milion fund për mëdhejës, janë shumë special. Mas parti kemi milidhë, qëre. Kemi milidhë të krejt raketat, qëre. Rap tap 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 tap. Edhe pse nuk i kemi lonë shumë afër njën atjetës. Amo, besoj që dojmë më nu. Nalo. Nuk ka dhe shumë, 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 shumë. Tap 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 tap. Inshallah, i kemi bo një lidhje shumë të mirë që mos me na vanu as neve e as juve në shikim të kësajnë, hajde, hajde. Qëne, është nga bërë pak shtu, që? Kurime, kurime. Jo, po vazhdojnë raketa. Nuk i dija ju pëlqej. Po a jeni gatshëm ju me po raketen më të madhe që ka ekzistuar në shtu dyja së të këmë dhe si që apësheni. A jeni gatshëm. Apot? Apot? Logarit të ju me bona diskana, veç këshoni me bo që të sen, qëre, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 që si në raketa me qitë, veç logarit në qka bo qësash, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Lajet i posh dhe maj, pa ta së përbojmë. Qëne? Se du të me i këfil, du të me i këfil. Lajet dhe pështu i. I këtar të se lujte! Qëne? Këj! Qëne? Qëne, qëne? Qëne, u kao, krejt. Para më nënis, qëne sa, sa kanë mëllë qu, ej. Pa, para mënoni me pas një kësi rakete në real life, një të rale. She, krejt qytetin drita. Alo, paska! O, qka, hypa! Qka ndonë? Qka ndonë së hypin të një merë? Kish pak, kish pak, kish pak se gabim. Më falë. Kish pak, kish pak, hajde. Të rëzikujem. Ka... Jo, gabim, jeshtë e kom qitë. Gabim, gabim. Nal? Perfekt është. A mëjme hypë da? Pasha zotën hypa! Hypa! Hypa në topo nuk më ka qu për pjetej! Gjigi, shpresoj, shumë shpresoj që ju ka pëlqy kjo video e sudit, edhe pëso konë shumë e shpejt, për shkak se loja është shumë e mirë, kur po është loja shumë e mirë, atëherë përshkon shumë shpejt. Që kështë se përke sudit, shpresoj që ka pëlqy kjo video, më sarani me bo like, subscribe, edhe mu po kismet me video në tjetër, së dere atëherë tung, tung.